Mam. Liniere. Është mami, Luani dhe kjo është Rita. Ti s'ke qenë këtu. T'ke pitë për te, për në kurë dhe jutë. E dhonë e ty. Kush ju ka thonë që më dhonë? Krejt. Qëki është e kryesurja për qëka? Dënë me pa. Konë? Porimi. Njerëzit e mrej nuk vdesin kur. Derisa ata janë pa vdekshëm, jemi një vdekshmit ata që mendojmë që po bojmë diçka për ta. Po jo, ata kanë bojë gjithçka për ne. Bashkim, unë jëmë gjallë, apo më shekë, këtu jëmë. Në vërtemin, kush është? Kush? Ku di unë e burë, kush është aty? Du me dalë.